Nëse vendosni këtë përzierje në gjuhë para se të flini, ajo që ndodh është e mahnitshme. Ne të gjithë kemi nevojë për një gjumë të mirë gjatë natës. Ekspertët thonë se ka shumë faktorë të ndryshëm që mund të shkaktojnë pagjumësi, siç janë stresi, depresioni, ankthi, problemet në punë të tjerë. Kur shkoni në shtrat, nuk mendoni për të fjetur, por mendoni për problemet tuaja në punë, problemet familjare, ose mendoni për gjërat të cilat duhet të bëni ditën tjetër. Gjoja e keqe në lidhje me këtë është se trupi juaj nuk mund të lejohet të relaksoheni dhe është aktiv gjatë gjithë kohës, që do të thotë që nuk mund të flini. Ju gjithashtu duhet të dini se disa ilaçe mund të jenë shkaku i pagjumësisë, si medikamente të zemrës, ilaçe të presionit të gjakut, medikamente për dhimbje. Këto ilaçe mund të kontribuojnë në problemet e gjumit. Disa nga këto ilaçe do të bëjnë të përgjumur në fillim, por ato gjithashtu mund të shkaktojnë probleme të stomakut, të cilat do të detyrojnë të shkoni shumë herë në banjo dhe të shqetësoni edhe më shumë gjumin tuaj. Siç e dim të gjithë, gjumi është jashtëzakonisht i rëndësishëm për shëndetin tonë në përgjithësi. Gjumi është i rëndësishëm për trupin tuaj, mendjen tuaj dhe çdo funksion vital në trupin tuaj. Nëse flet më shumë, mund të jeni më produktiv dhe mund të kryejmë detyrat tona të përditshme pa ndonjë problem. Trupi i njeriu ka nevojë për 8 orë gjumë, sepse kjo është koha e nevojshme për të rimbushur plotësisht veten dhe për ta rimbushur gjithë organizmin. Shumë njerëz në botë besojnë se kafeina mund t'i ndihmojë ata nëse nuk flen mjaftueshëm, por janë gabim. Kafeina mund të sigurojë energji të përkohshme dhe sapo efektet të mbarojnë, do të ndiheni dhe më keq se më parë. Pra duhet të ndaloni përdorimin e kafes dhe pijeve energjike të cilat janë të ngarkuara me kafeinë për të ndihmuar gjatë ditës dhe të filloni përdorimin e këtij ilaçi për të ndihmuar të flini natën. Është gjithashtu shumë e rëndësishme për ju të dini se duhet të shmangni shikimin e televizorit dhe të punoni në kompjuter të paktën një orë para se të shkoni në gjumë. Kjo mund të jetë shumë e dobishme dhe të ndihmojë të bini në gjumë shumë më shpejt. Kur shikojmë televizor ose kur punojmë në kompjuterin ton, truri ynë është në gatishmëri të lartë dhe organizmi ynë ka nevojë për ca kohë për të qetësuar trurin para se të bjerë në gjumë. Por ju nuk duhet të shqetësoni, sepse siç kemi thënë më parë, ka një ilaç tërësisht natyral që mund të ndihmojë me problemet tuaja të gjumit. Juve do t'ju duhen vetëm këto përbërësit e më poshtëm: një lugë gjelle kripteti dhe 5 lugë gjelle sheqer kafë. Ju duhet vetëm të përzieni përbërësit e përmendur më lartë dhe të konsumoni një të dytën lugë të kësaj përzierje para se ju të shkoni për të fjetur. Ju duhet thjesht të vendosni këtë përzierje në gjuhën tuaj dhe ajo duhet të shkrihet së shpejti. Ju gjithashtu nuk duhet të harroni të ndiqni këtë raport 1/5, një lugë gjelle kripteti dhe 5 lugë gjelle sheqer kafë.